Popullariteti I programit të inteligjencës artificiale ChatGPT dhe rreziqet që paraqet. Ligjvënësi demokrat të Liu, antar I Komisionit të Shkencës në dhomën e përfaqësuesve, tha se ndërsa ishte I emocionuar për programin robotik, është gjithashtu I tmerruar nga inteligjenca artificiale, nëse ajo lihet e pakontrolluar dhe e paregulluar. Senatori demokrat Ron Wyden, sipas një ndihmësi të tij, theksoi nevojën për të siguruar që inteligjenca artificiale të mos përfshijë paragjykime, që do të çonin në diskriminim në botën reale. Një firmë ligjore, aktiviteti I së cilës përqëndrohet në përgjegjësitë e inteligjencës artificiale, vuri në dukje shqetësimet mbi sigurinë kombëtare, duke paralajmëruar për mundësitë që aktorë keqdashës, brenda dhe jashtë vendit, që kanë interesa të kundërta me Shtetet e Bashkuara, t'i përdorin këto sisteme për krijimin e materialeve të pavërteta dhe dëmshme. Shumica e shqetësimeve rreth programit ChatGPT vijnë nga profesorët, të cilët shprehin frikën mbi mashtrimet e mundshme në shkolla dhe universitete si dhe plagjiaturën. Të tjerë kanë shprehur shqetësime se programi kompjuterik mund të përdoret për përhapje të lajmeve të rreme. Në një deklaratë, kompania OpenAI tha se ne nuk duam që ChatGPT të përdoret për mashtrime në shkolla ose kudo tjetër. Prandaj jemi duke punuar në krijimin e masave zbutëse për të ndihmuar çdo që të identifikojë materialet e krijuara nga ky sistem. Vetë programi ChatGPT dha një përgjigje interesante kur u pyet se si duhet të jetë I rregulluar. Si një model neutral I gjuhës së inteligjencës artificiale, unë nuk kam një qëndrim ndaj ligjeve specifike që mund ose nuk mund të miratohen për të rregulluar sistemet e inteligjencës artificiale si unë, u përgjigj vetë sistemit.